Ndërgjegjësimi i banorëve të kolonjës për të mos hedhur mëmbetje në pika të paautorizuara dhe në shtratet e prenjve. Kjo është sfida më e madhe sipas nën kryetarit të bashkisë së kolonjës Thomas Zisi, tashmë kur është det përfundimi stacionin mbetjeve urbane. Në këtë stacion do të grumbullohen mbetjet e të gjithë bashkisë dhe më pas do të transportohen drejt landfillit të Maliqit. Me fillimin e pranverës, them se ky projekt do jetë në përfundim, do të jepet bashkive ose bashkisë tonë në përdorim për të quar atje mbetjet tona me kontejerët apo me kompaktorët tanë dhe në përmjet makinerive dhe pajisjeve që do t'i vërë në dispozicion firma i gjithë mbetjet urbane të teritorit të bashkisë Kolonjë do transportohen për në landfillin e Maliqit. Përveç se qyteteve që kanë patur rënd depozitimi landfillde të vegjel për depozitimin e mbetjeve urbane, të gjithë zonat rurale mbetjet urbane i kanë hedhur në kryesisht në përprenjë apo në lumenjë, ku mendojnë sepse ato i merr lumi dhe i heq nga ne, po diku në një vend tjetër i depoziton dhe i grumbullon. Në fakt është shumë e vështirë që kjo është mentalitet që njerëzve të themi që ja ne po u afrojmë të shërbim. Ne do të u afrojmë shërbimi, po krahas shërbimi duhet edhe ndërgjegjësimi. Më punë duhet bërë ndërgjegjësimi se sa shërbimi. Them se në disa qendra, kryesisht të mëdha banimi, do disiplinohet transporti dhe mbledhja dhe grumullimi i mbetjeve urbane. Projekti depozitimit të mbetjeve në landfillin e Maliqit për bashkinë e Kolonjës do të zgjidh problemin e mbetjeve urbane dhe do të sjellë eliminimin e pikave të ndotjes ku hidhen pa kriter plerat.